Numri i shqiptarëve që duan të largohen nga vendi mbetet në trend rritës. Krahasuar me të dhënat e vitit 2018, ku rreth 79% e të rinjve donin të largoheshin, shifrat për këtë vit janë rritur akoma më tepër, duke shkuar në 84%. Kësaj herë janë gratë dhe vajzat ato që duan më shumë të largohen. Por shqetësues mbetet fakti se rreth 90% e personave që janë deportuar më parë nga vendet e huaja dëshirojnë sërish të ikin nga Shqipëria. Të dhënat nxjerrin në parë një sër shkaqe se cilat lidhen si me situatën politike, drejtsinë, shëndetësinë dhe punësimin, ku më shumë se gjysma e të anketuarve e vlerësojnë negativisht se cilën nga këto fusha. Mosha që kryeson këtë studim është mosha nga 25 deri në 35 vjeç, me 36.83% ndiqet nga mosha 18 deri në 25 vjeç. Zonat urbane kanë përfaqësim më të madh me 65.1% dhe 34.9% i përkasin zonave rurale. Sipas sociologëve, kjo dëshirë e largimit të vendasve sjell rrezikun që Shqipëria të mbetet pa shqiptar. Një tharmë jo shumë të largët, Shqipëria do të shpopullohet nga shqiptarët. Dhe do të qenë vend shumë i mirë, shumë i pasur, në shumë çka, me klim të mrekullueshme, dhe një vend që së mungon asgjë, që mungon absolutisht asgjë, ky vend do të popullohet nga të tjerët. Raportet krahasuese vlerësuan vitin e kaluar se Shqipëria ka normën më të lartë në botë për dëshirën e të rinjve për të larguar, me diferencë të theksuar nga të gjitha vendet e tjera, përfshir ato në konfliktet e armatosura. Në vendet e rajonit, shifra e dytë më e madhe vjetre në Bosnjë-Hercegovinë me 62%, e pas Maqedonia me 51%.